Nga 616 euro, një mësuesi në Kosovë pritet t'i bëhet paga 726 euro. Me vendimin e qeverisë së Kosovës, koeficienti i këtyre mësimdhënësve pritet të rritet nga 5.6 në 6.6. E kjo rritje për të gjithë punonjësit e sektorit publik do të bëhet në dy faza. Fillimisht në janar do të ketë rritje për 55 euro e pastaj në korrik 55 euro të tjera. Por me këtë rritje nuk janë të kënaqur nga Sindikata e Bashkuar e Arsimit. Kërkesat e antarësisën kanë qenë dhe këte e kemi adresuar dhe të kryeministri që të ketë një ngritje të vlerës koeficientit për shpaku 30%, por jo në janare në vitin ashen, po ajo të bëhet më së largu në tetorin që jemi tani në përfundim të ti. Për Partinë Demokratike të Kosovës, vendimi së martës i qeverisë është me prapavit të fushatës elektorale. Kjo ma shumë është një pazari, zotit Kurti, për fushat, po fatkesisht nuk ndikon në mirçenjet të administratës publike, sepse është një rritje shumë e vogël. Bile kur ka bo një veprim t'il, një pretendim për blerjet votave të cilin nuk do t'i ka sukses, po këtë në doshtë një avrit me bo një pak dinjitoze. Por, si pas Institutit të Kosovës për drejtësi, mënyra rritjes e pagave nga Kryeministri Kurti është në kundërshtim me nenin 22 të ligjit për paga. Mënyra do të thëtë se si qeveria e proklamoj dje, nuk është rritja e koeficientit në ligjin vendore bugjetore, por u propozua do të thëtë që të bëhet ristrukturim i koeficientëve, do të thëtë i komponenteve apo nivelizimit të tyre. Kështu që thotë këtë çësje është në plotni kundërshtim me nenin 22 apo në plotni me siguresën që vetë kjo qeveri, kjo legislaturë e kishte ndatuar me ligjin për pagat. Në nenin 22 të ligjit për paga, përcaktimi i ekuivalencës, thuhet se me hyrjen në fuqi të këtij ligji ndalohet çdo ndryshim në strukturën, komponentin apo nivelet. Ky ligj ka hyrë në fuqi me 5 janar 2023.